Në një shtëpi në reshtan të Suarekës, jeton Liridona Gashi, nën me tre fëmijët e saj, sepse atë që kishte në krah me vite e vite, e la që të jeton të së bashku me Skamjen. Nën e vetme me fëmije, të mos ketë as shtëpi të sajën. Do të thotë si të jetosh në mes të detit, pas gjë, vetëm ti dhe ujë. E jem fshatin Rështan, Liridona Gashi, nën me tre fëmijë, dy vajza dhe një djalë. Përshëndetje. Faleminderit, përshëndetje edhe ju. Çështje? Mirë. Të pash u keshe kur na pan? Po, merr mirë. Pse? Se dëgjosh fjalë të mira për ty. A po na folesh pak për jetën tënde? Unë burrim ka vdek në Turki, ka lënë tre fëmijë jetime. Që një vjetë ka baburin shkort. Edhe i ka lënë tre fëmijë jetim, ata në këta të vogjën, me shpit konatit jetaj, me vjerën, me konatin. Me hangë me pi, nuk po hekëm, po për një shpi ka nevojë. Ka qenë smut? Po, lekumine ka pas. Leukemi? Lekumine ka pas. Ka nejt dy hova, ka tre muj, hovin e mram, ju për sërej tapet, tre muj nejt. Qfar moshe ka pas? 35 vjetë. 35 vjetë. Po. Këkësu gjendja. Tepër, ja ka marrë vesh pra 2 vite e gjysë. Gojtë i dhimshit. I bënë analizat e adhanë për Prishtinë. Nejtë i dhe ditë. Tani, për spatën i laqë këto më mashkot. Për Turki. Ja nejtë i 3 mujë. Bënë i ma mirë tani edhe. Apet ju përsërit. Pra se me vdekë jam konë atë. Në të shi? Po, 3 mujë ditë këmë nejtë në hovin e mëram me ta. Këtë su gjendja ti për shumë. Edhe krejtë asë i spatin mjekë ma e qënë intenziv. 5 ditë nejtë intenziv edhe. Dheqë. Ti pahin intenziv. Po, pak pahin ka u kanë gjendja mirë, po u kanë atë presionin e mërzitëshme. Më mërzit ti për kishë këtë qekë mi pa fëmijë. Si ka pa? Nuk i ka pa, s'ma me e the, këtë ditlinë e kanë pas që atërë në marsë të mija, kështë që u dy ditë me i pa të mi, s'pa ti mundësi. Valaj, qëto, ti folo në fjallë të mira, mësë që anë i babi ju shepi në atit, ka qef ju me mësu ma mirë, shë anë me ba, qëto kështë shru jetë. Valaj, bëm mishti qështu për japin për të mi, sa po ka mundësi. Por njeri u bëhet aq i fort kur me vete mban shpresën se një dit, Zoti do ja hap rrugët. E Liridona mori lajmin se do bëhet me shtëpi të re. E kjo falë shoqatës jetimat e Ballkanit dhe donatorve. Në kanë arme tani një shtëpi. Faleminderit. Po boj me shtëpi të re. Faleminderit. Shumë faleminderit. Por haj. Zoti. Mësë mërzet, mësë mërzet, Allah e të forcoft, ama ti du të më bëhe fort. Bo, po më njohë.